Përshëndetje të gjithëve, mirë se po na ndihni dhe na shikoni podcastin. Sot në What's Your Business e kam një supermarkes shumë të suksesshme nga Sfinxra, është në botën e beauty. Mirë se na erdhe Shqipoja Cani. Përshëndetje Afroma, mirë se u gjeta. Është në të merr pjesë në podcastin tënd kaq spektakular. Si jeti e dashur, si kalon? Faleminderit shumë, ndihem shumë mirë, po ju? Shumë mirë, faleminderit, gjithashtu. Sot do flasim për shumë tema. Tema është beauty. Ti je në këtë industri. Si ja ke nisur gjithë këtë rrugtimin tënd? Më tregon pak a shumë. Një ëndër, por në fillim e kam parë si të pamundur. Është një koncept mjaft i gjerë dhe nuk e kisha pritur asnjëherë që e kam dëshirë patjetër, po që kam duar për këtë punë ishte shumë diskutabile. Po ja që ndërkohë fillova me mendu pak më seriozisht rreth kësaj pune, si vullnet, si dëshirë, isha full power, mirë po kur fillova me trajnimet e parë, e shifja veten se kam duar, mund të krijoj diçka vetë dhe gjithçka filloi me 2 pinceta në duar. Wow, ashtu ja nisi rikutimi yt. Po. Lore Beauty është, apo? Po. Para sa vite ke nisur ti, domethënë? Lore Beauty daton nga maji vitit 2019. Në fillim ishte një home studio, e organizuar, kisha vetëm një krevet për tretmanet e mia dhe një lamp. Kjo ka qenë i gjitha që kam pasur. Kjo ka qenë startim. Isha shumë e bindur që do të funksiononte ashtu siç unë e kam menduar, sepse si karakter dhe si person ndaj gjithmonë organizimin dhe vetë krijimin vjen nga ana ime. Gjithçka që unë vendos të ndërmarr, fokusohem aty dhe me patjetër do të krijohet ashtu siç unë e kam menduar. Ti domethënë nuk je rritur apo Shqiponja në Zvicër, ti ka ardhur nga Kosova, apo? Si ka qenë fillimet e tua? Ka qenë e vështirë të ambientohesh me gjuhën? Mendoj tani 6 vite apo janë bërë që jeton në Zvicër. Si ka qenë fillimi për ty? Të bëhesh, domethënë, prej zeros, startojsh prej fillimit, tani je këtu me mua në tavolinë dhe ke mbri, domethënë, dua ta di, sidomos është inspiruese kjo pjesë ta tregosh për të tjerë që ja nisin prej fillimit. Si ka qenë kjo për ty? Padyshim, shpresoj që podcasti të sjellë energjinë dhe mesazhin që transmeton të gjithë fillestarët, cilët dëshirojnë të ndërmarrin diçka posaçërisht me beauty. Erdha në Zvicër, arsyeja e ardhjes time ka qenë burrim, domethënë kam ardhur në Zvicër, këtu kam krijuar martesën, kam krijuar familjen time dhe po ashtu anën profesionale. Lore Beauty është një brand, është një studio të cilën e kam themeluar vetë unë. Kam dashur me patjetër që brendi apo emri i studios, i biznesit tim, të ketë një emër aq inspirues për mua, të jetë motivacion për mua, që të mos dorëzohem asnjëherë. Dhe prandaj mban emrin Lore. Janë 3 shkronjat e para të emrave të fëmijëve të mi. Dhe kjo më motivon mua jashtëzakonisht shumë. Është emri nga Lorian dhe Lorena. Sa bukur. Dhe tregom çfarë tretmane ke ti në Lore Beauty? Ku nisim aty? Domethënë, nëse një femër ndigjon, Lore Beauty, çfarë përfaqëson Lore Beauty? Çfarë bën Lore Beauty? Çfarë tretmane? Në fillimet e mia kam startuar me çerpikët, ndërsa tani e arri një nivel ku e trajnoj njerëzit për çerpikët. Kjo është ajo që ka marrë vrull të vazhdueshëm prej tash tutje, mirë po kemi edhe shumë tretmane tjera. Unë personalisht jam e certifikuar dhe kualifikuar ndërkombëtarisht për microblading si një teknikë shumë e njohur, teknika me fije për vetullat. Kemi edhe teknikën powder brows, kemi pigmentimin e buzëve, kemi pigmentimin eyeliner dhe gjithçka që ka të bëjë me pigmentimin e lëkurës. Kam titujt nga FI Akademi, është një akademi ndërkombëtare dhe secili prej pjesëmarrësve apo studentëve si dhe artistëve, në moment jam me titullin artist, ndërsa sa i përket heqjes së tatuazheve me laser dhe heqjes së tatuazheve me serum, kam një royal title. Dhe ky titull ka qenë shumë i veçantë për mua, se ka filluar një karrierë akoma më entuziaste.
ku në nëntorin e vitit 2021 ka marrë certifikimin si e para artiste royal nga Fi Akademi në Zvicër për heqjen e tatuazheve. Po, kjo ka qenë shumë e veçantë për mu. Krahas këtyre tretmaneve, bëjmë po ashtu edhe shërbimet të tjera. Kemi shërbimet me laser të ndryshëm, kemi edhe tretmanet e fytyrës, bëj edhe piercings, body piercings. Body piercings, më tregon pak a shumë çfarë janë këto body piercings? Domethënë kudo apo si? Ka vende të caktuara që aplikohet si jewelry, si shmuk, po ka edhe vende cilat njerëzit e aplikojnë për të fshehur ndonjë shej trupit apo të optimohet zakonisht tek veshët nëse klientët nuk janë të kënaqur me formën apo me strukturën e veshit, ne vendosim piercing që optimohet dhe është shumë optimale për sy dhe përmes një diamantit vogël ndron komplet pamja, po. Wow. Edhe kjo është hintergrund, kjo është prapa skena që nuk është vetëm një piercing, po prapa saj ka edhe shumë efekte të mira. Shumë interesant. Doket shumë ma optish për synin edhe ma interesante. Më thua një moment që ti ke patur, domethënë gjatë këtyre viteve që e ke ndërtuar, domethënë Lore Beauty, a ke patur momente të vështira në jetë, në qoftë edhe në biznes që ke pas vështirësira që ty të kanë bërë prap të zgjohesh dhe të vazhdojsh me biznesin? Padyshim, natyra e krijimit, natyra e krijimtarisë, natyra e ndërtimit të diçkaje të re, po ashtu dhe nga zero, është padyshim shumë e vështirë. Dhe secili prej nesh në çdo fushë, në çdo karrierë, në çdo biznes, kemi ato ngritjet dhe uljet padyshim. Fatmirësisht kam pasur një përkraje të jashtëzakonshme nga familja, kryesisht edhe nga prindrit e mi, sepse ata më rritën, më kanë krijuar kështu si jam unë, ndërsa pjesa tjetër kur kam ardhur në Zvicër, i ka takuar më shumë përkraja burrit tim, gjitha streset e mia, gjitha mundet e mia janë faturuar tek burri im kryesisht. Po edhe familja e tij po ashtu kanë qenë zakonisht gati për të më ndihmuar, për të më suportuar dhe ka qenë disi më e lehtë. Mandej të qenurit nën dhe të krijuarit biznesit janë dy gjërat cilat kërkojnë shumë prej teje. Ka momente kur nga njëherë je ashtu në zero me energinë dhe duket e pamundur, apo i thua vetes se pse gjithë kjo, unë mund të jem e lumtur edhe me pak, mund të punoj më pak, mirë po brenda pak minutave, sado që ulem edhe marr një SMS nga klientët, një falenderim, energjia vjen prap lart, edhe të motivon. Patjetër. Faleminderit që ekziston, faleminderit që ke ndryshuar fytyrën time. Po edhe nga trajnimet, nga nxënësit, zakonisht kur thonë se ti ndryshove jetën time komplet, kjo është për mu jashtëzakonisht frymëzuese. Momentet më të vështira ka zakonisht shumë, po momentet ma qesharake kisha me qujt kushtimisht në studje që më kanë ndodhur është në fillimet e tona kur nuk kemi pasur online booking. Gjithkush që e njeh Lore Beauty nga fillimi, kam fatmirësisht gjitha klientët që kanë ardhur prej në fillim, kur edhe Lore Beauty nuk ka pas logo si duhet, kanë ardhur dhe vinë akoma, jam përjet. Shumë i madh për ty. Faleminderit, jam përjet me njëse. Ka pasi shumë raste kur mesazhet dhe organizimit të minave apo tretmaneve ka qenë përmes mesazheve, ne kemi marrë mesazhe në WhatsApp, Instagram, Facebook dhe gjithandej. Dhe ne të unë personalisht kam shkruar në fillim me gjitha klientët dhe ti kam provuar për shembull terminin në orës 11 është i lirë. Ajo tjetra e ka lexuar dhe nuk ke marrë përgjigje, do me thonë, ke mendu se është prap hapur, ne ke vazhdu të personi i dytë dhe personi i tretë vetë sa u fut në studio, do me thonë. Derisa unë po diskutoja se si t'ja bëjmë kush jeton më larg ose më afër, ta optimojmë ngjarjen dhe cili do ta merr tretmanin për atë ditë.
në derë futet personi i tretë. Wow, kjo është shumë Kjo ka qenë njëra nga momentet më të sikletshme dhe më interesante, që sot kur e diskutoj, tham pse ka ndodhur, mirë po i takon karrierës time, i takon Lore Beautyt dhe e tham me krenari sepse përmes këtyre gabimeve jam mësuar dhe jam ngritur profesionalisht. Mirë po ato kliente vinë prapë dhe jam shumë mirënjohëse që kam pasur durimin me prit apo me liru terminin për personin që ka u thup ndoshta prej ma larg ose më varet nga situata si jemi gjendur. Po prej se kemi fillu të mendojmë pak më profesionalisht, e kemi pas se duhet gjithmonë ndërmarr vendime më të rëndësishme dhe duhet bëhemi akoma më profesional, do me thonë nuk do të thotë që ne të trajnohemi dhe të ofrojmë shërbime të mira, mirë po edhe organizimi dhe struktura organizative brenda studios të mos mungoj asnjëherë. Kjo ka qenë vetëm fillimi, ndërsa tash kemi në struktur tjetër, zakonisht aplikohet bërja termineve online, po dhe nëse nuk funksionon diçka ne vet i mbushim, do me thënë, ato terminet boshe dhe kontaktojmë prapë me klientët. Kjo ka qenë një nga momentet më të sikletshme ku më ke pyet se a ka pas vështirësi. Vështirësi, lodhje, mund, patjetër nuk kanë mungu asnjëherë, edhe një disiplinë mjaft e rrep. Do me thënë, është punu orë gjata, shumë e vërtet që Lore Beauty ka qenë i hapur deri në orën 22:30, kur nuk kemi pas asnjë punëtore dhe kam punu vetë. Po. Pyes diçka, Shqiponia, ku është qelsi i suksesit në këtë industri, beauty, domethënë? Çfarë është më rëndësi që ti të mbijetosh, domethënë, në këtë industri, që kjo nuk duhet të mungoje? Sukses, domethënë, qelsi, ku është? Padyshim, disiplinë duhet vi nga brenda. Është një profesion për cilin mund të punosh me duar, mirë po duhet edhe ta ndjesh. Të përcjellësh mirë, të përcjellësh bukurinë, të përcjellësh pastërtinë. Beauty nuk është vetëm diçka që krijohet, duhet ta ndjesh. Prandaj e ceka edhe në fillim sepse në fillim ishte për mu klarq e qartë. Prandaj në fillim ishte për mu e qartë që unë do të ndërtoj, do të krijoj diçka vetë të vogël, jo si profesion primar, mirë po si hobi, e thoja këtë nga pasiguria se nuk e dija a kam duar për të krijuar diçka vetë. Ishte vetëm dëshirë, mirë po kur startova, fillova të qëndroj pranë ushtrimeve, ndiqja trajnime pa fund. Unë akoma trajnohem, akoma vazhdoj, ndoshta për të njëjtin tretman të cilin e kam filluar para 6 viteve, vazhdoj ta bëj edhe sot ndonjë trajnim. Ka vetëm një detaj të vogël për cilin nuk e kam kuptuar si duhet, ose ndodh që rezultati të mos dalë ashtu siç unë dua, dhe vetëm për atë pyetje vazhdoj të bëj trajnime edhe sot. Do me thonë, nuk ngopem asnjëherë, edhe kjo është një çelësi i suksesit. Gjërat ndrojnë, industria ec, opportunities që ka beauty vet është jashtëzakonisht janë shumë të mëdha. Për të qenë i dalluar në treg nuk mjafton vetëm të trajnohesh, duhet të jesh edhe transparente me klientët. Ata kur vinë për shembull te Lore Beauty e dinë ku adresohen, e din me kanë flasin, e din se si priten, dhe këtë e vlerësojnë ata që nga dita e parë deri më sot. Ka shumë detaje imësira për cilat unë asnjëherë nuk e kisha menduar që një klient i cili ka ardhur tek unë nga fillimi e cek ato detaje dhe ato pjesë të rëndësishme pse ajo është hala pjesë e klientelës tonë. Suksesi vjen jo brenda natës apo brenda 24 orëve. Është diçka për cilën punohet shumë gjatë, me shumë mund edhe punë
nga prapa skena. Të cilat njerëzit në fakt nuk e shohin. Nuk e shohin. Ato e shumë sikur sot. E bën podcastin, po nuk e kam parë gjitha prapa vjeç që e kemi patur deri tani. Si erdhëm deri këtu. Ashtu është. Edhe si përfundon. E vërtet, e shoh vetëm rezultatin, apo nuk e shohin gjithë punën që e ka këtu mbas. Është padyshim. Trajnimet që punja. Ti ke qenë në Rumani, më duket, apo tani që e kam parë. Trego më shumë, çfarë trajnim ka qenë aty? Çfarë ke mësuar aty? Çfarë na tregon pak më shumë? Trajnimi në Rumani ka qenë shumë i veçantë. E them këtë sepse edhe e kam ndjer që është kaq i veçantë. E kam ndjer veten të vlerësuar që ka marrë pjesë aty, përveç trofejave dhe certifikateve, ka qenë nder i madh për mua të jem pjesëtare aty, të takoj George nga gjithë bota, të takoj speakers nga gjithë bota, njerëz që kanë arritur dhe kanë ecur në kohë më para se sa unë, si në moshë dhe në karrierë. Ishte një eksperiencë jashtëzakonisht e madhe. Karizma Global Event ishte një super education event, mund të themi, shpresoj që të vazhdojmë tutje me organizimet e tilla dhe padyshim që është një brand i cili po super pritet tani për tani. Karizma Eyelashes, më tregon pak më shumë për karizma. Si ke ardhur këto me këtë koncept, me këtë idenë, domethënë? Karizma është një brand ndërkombëtar. Ka fillimet e veta dhe ka marrë një vrull të zhvillimit jashtëzakonisht shumë. Ndjem krenare, do të jem përfaqësuese për Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, lidhur me trajnimet dhe produktet e karizmas. Nga vetë fjala, nga vetë termi karizma, tregon që ka të bëjë me diçka tërheqëse, ka të bëjë me të bukurën. Dhe i gjithë koncepti i karizmas është më shumë se sa koncept, ka plot kuptimin e saj, kualitetin, cilësia është ajo e cila e mban produktet jashtëzakonisht veçanta. Të gjithë njerëzit cilët e kanë provuar e kanë diferencu punën dhe vazhdojnë të punojnë me karizma produkte. Po ashtu edhe unë. Për gjatë karrierës time kam punuar me produktet e tjera, ndërsa që kur takova karizmën kam ndruar tërësisht. Kualiteti, pamja, gjithçka duket shumë bukur. Ato fije, ato çerpik janë 100% si fija e flokut, ka edhe nuanca ndryshme, zakonisht kur aplikoj, i sugjeroj edhe klientët që të marrim atë që u përshtatet ashtu më së miri për syrin, duke ruajtur naturalitetin e syrit dhe gjithmonë na ka dalë shumë bukur puna, rezultati. Do me thënë, tani nuk punohet vetëm si tretman, punohet më shumë si art, punohet më shumë në vlera tjera. Nuk është vetëm një tretman cilin aplikon te klientët, i ke padyshim kompakt çerpiket e vendosur edhe mbaroi tretmani. Sot shikojmë ndryshe se si punohet, çka përshtatet më shumë, po ashtu edhe jetëgjatësia, retention është shumë e lartë, mund të themi se deri në 6 javë mbajnë. Wow. Do të si zhvillohet non-stop kjo industri, non-stop diçka të re, diçka, do të thonë nëse ti nuk vazhdon me kohën, atëherë normal që edhe ti duhet vazhdosh me kohën sepse njerëzit edhe ato vazhdojnë edhe ti duhet bësh diçka të re, trend i ri, do të jesh po e vërtet. Padyshim. Risja më e madhe është tani po vjen edhe UV ljeht, do me thënë do të punohet me dritë, tharja e lepakut apo ngjitësit të çerpikëve bëhet përmes dritës UV. Që hera e parë që e ndigjoj, se interesant, hera e parë. Është kriju veçanërisht për personat cilët kanë reakcione në sy, për personat cilët kanë alergji të ndryshme dhe UV, ngjitësi dhe drita e bëjnë tharjen më të shpejt edhe për nga përmbajtja është një lepak ndryshe. Dhe nga njerë i shohim ato lampat cilat janë si gjata, mirë po karizma ka vendos me pas një lampë ku na i kemi afër dorës, do me thënë është si për pincetës edhe punohet në një tjetër sistem dhe jo drita të reflektoj komplet syrin, po vetëm pjesën e çerpikut. Se ishte shumë diskutabile kjo pjesa sa është e dëmshme UV drita në sy dhe karizma erdhi në përfundim që tjetë diçka pak më
pa e damshme, se mos jetë shumë e damshme, po. Wow, do japësh edhe ti trajnime në këtë pjesë, a ke ndërmend që e kam menduar edhe si projekt që në Kosovë të marr pjesë me trajnime. Kryesisht në datën 11 dhe 12 prill është trajnimi radhës. Mund të regjistrohen akoma njerëzit për këtë. Deri në datën 30 mars është i hapur aplikimi. Nuk preferoj të mbaj grupet të mëdha ku nuk mund të kem kapacitetin të kontrolloj aftësitë e secilit edhe të shoh se si po arrin të punojnë apo të përmirësohen. Mirë po preferojmë grupe më të vogla. Prandaj është e rëndësishme të dihet se vendet janë të limituara. Arsyeja pse marrim pjesë në Kosovë edhe për trajnime është që të tregohet më afër karizma si produkt dhe si kualitet. Zakonisht kam marrë shumë mesazhe edhe shumë kërkesa se kur do të jem në Kosovë për trajnime dhe me cilat produkte punoj unë, çfarë produkte mund të sugjeroj për punën e tyre dhe ja që e kanë mundësinë edhe të trajnohen, por edhe të marrin produktet nga afër. Do me thënë, karizma u siguron atyre edhe një treg shumë të pasur në këto cilësi dhe në këto koncept të plot. Do me thënë, është projekt, nuk shkoj vetëm për një trajnim në Kosovë, ne do të mbajmë edhe trajnime të vazhdueshme bashk, mirë po ideja është që të marrin trajnim dhe të pajisen me produkte. Jo të shkoj vetëm me një trajnim dhe pastaj kur mbaron seti fillestar, mos të kenë treg. Karizma po u siguron edhe treg të gjitha atyre që dojnë të fillojnë me çerpikët apo për gjitha ato të cilat tashmë janë stilise të çerpikëve. Shumë bukur, wow. Nga e mirë bravo më të forta. Ajo që më intereson mos shumti është një bravo e madhe kur klientët padyshim e shkruajnë apo e thojnë këtë. E ndjej sepse jo kot apo rastësisht u thojnë sa gjatë për të na vizituar, plus koha që kalojnë me tretmanin dhe prap e njëjta kohë rrugës për të kthyer për mua shumë e vlerë. Mund të them që Lor Beauty vizitohet nga e gjithë Zvicra. Kemi shumë shpesh edhe raste kur vinë persona nga Gjermani apo edhe nga Franca. Është për mua më shumë se sa sukses dhe kjo bravo që vjen padyshim është shumë e vlerë për vetë faktin se ata bëjnë një rrugë kaq gjatë dhe në fund të ditës të vjen një telefon, faleminderit, jam e kënaqur, do vi prap ose pyesim për terminin e radhës. Kjo është ajo që më intereson shumë. Bravo nga klientët e mia. Po ashtu edhe familja që të suportojnë. Zakonisht suportojnë me gjithë zemër dhe me nxispresin risit nga unë edhe janë gjithmonë gati për bravo. Edhe një bravo nga une. Faleminderit shumë. Produkte, do më thonë, a keni edhe online shop që i keni në Jemi duke punuar në online shop, tashmë na duhet edhe pak kohë të finalizojmë gjitha proceset, mirë po së shpejti Karizma ka edhe online shopin e saj, edhe gjithë mund të porosisim produktet online. Super. Është mirë me ditë. Do më thonë, do informohen njerëzit, super. Tani kam edhe 2 pyetje që janë pak ma përgjithësi. A do t'i dua trokisje vetës tëndë? Po, edhe për sukseset që shihen nga jashtë, po ashtu edhe nga betejat e heshtura që kam kaluar. Më thuaj pak fjalë për mërgjimtarët. Mërgjimtarët janë një urë e fortë lidhëse në mes të kulturës tonë dhe vendeve të tjera. E kemi vaje në buzë, Afrona. Dhe pyetja e fundit, a ke patur një rast emocionuese gjatë krejt viteve të karrierës tënde? Patjetër dua ta cek një nga rastet më të veçanta të karrierës time, kur mora pjesë në një shkollë, në një trajnim pikërisht në Zvicër. Aty ka qenë shumë e rëndësishme që pavarësisht sa kishim në eksperiencë, Zvicra bëri një ligj ku gjithë ne të cilët punoni me makineri ndryshme në beauty dhe me lasers të klasës 4, do të thënë që ishim pak më të rrezikshme. Prap duhet i nënshtroheshim një trajnimi ekstra dhe aty i përfundova gjitha trajnimet e nevojshme
Dhe pa dyshim, tek trajnimi fundit, kishim edhe provimin përfundimtar me ekspertët. Aty fola për gjitha përvojat e mia, të gjitha tretmanet të cilat i kisha realizuar dhe në fund prezantova punën përmes iPad-it me fotot para dhe pas tretmaneve. Kanë qenë pa fjalë, ndërsa momenti më i veçantë ka qenë kur ata kërkojnë direktorin nga shkolla direkt më kontakton dhe kërkon që të gjithë puna ime, fotot dhe realizimi të botohet në librat e shkollës dhe të përdoren si musters në prezantimet e ndryshme të cilat janë bërë në shkollë edhe për nxënësat e tjerë. Kjo ka qenë një nga momentet më emocionuese dhe i kam thënë vetes se bravo, kjo funksionoi. Kjo është një gjë shumë e mirë. Një nga momentet që më ka bërë mundi shumë e mirë dhe e denj në punën çka po unë realizoj. Të botohet puna jote të vlerësohet për të botuar në libra dhe në prezantimet e shkollës është për mua një nder shumë i veçantë. Shqiponja, ne do mund të flasim edhe më shumë edhe më gjatë, por koha kaloi shumë shpejt. Ishte kënaqësi që të kisha këtu në What's Your Business, të uroj gjitha të mirat. Je një vajzë shumë e talentuar dhe punëtore dhe unë gjithmonë i respektoj dhe kam gjithmonë nderin të jam në tavullime një person që vazhdon të jetojë edhe të punojë edhe me ambicje që i ke ti këtu. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte imja. Shpresoj të jetë një mesazh motivues. Kishim një kohë shumë të shkurtër, por shpresoj që përcillet sadopak mesazhi, frymëzimi dhe puna ajo që intereson të gjithëve. Gjitha të mira, Tori. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe ty.